Lumbard Salihu po vazhdon të jetë një prej konkurenteve më të përfolur të shtëpisë Big Brother VIP Kosova. Ai së fundmi ka shpërfaqur një afërsi të madhe me Albin, e cila është gjithashtu një prej banoreve më të komentuara të shtëpisë, së vëzhguar nga kamerat. Gjatë darkës së të nominuarve të enjtën ku të pranishëm kanë qenë të gjithë banorët, ish futbollisti me origjinë nga Vitia u përball me një pyetje mjaft provokuese, e cila është bërë nga publiku. Nëse do të fillosh të kesh ndjenja për Albin, a do të pengonte e kaluara e saj që të krijosh lidhje? Ka qenë pyetja drejtuar atij, dhe i njëjti u përgjigj duke thënë se profesioni i saj si aktor e filmave për të rritur nuk do të ishte as pak një pengesë për të krijuar lidhje. Këtë javë në nominim janë të gjithë banorët e shtëpisë Big Brother VIP Kosova dhe të premten do të eliminohet ai që do të ketë më pak vota nga të gjithë.